Por nëse I referohemi dy atyre shërgjimëve kryesor të politikës shqiptare PD-s dhe PS-s, unë besoj që janë të kënaqur, ndonse Partia Demokratike nisi këtë betejë me një stek më të lartë, e cila u detyrua të ulej qoftë për shkak të presionit ndërkombëtar, qoftë edhe për shkak të ndjenjës së realizmit që Partia Demokratike ka shfaqur, për shkak të asaj që Shqipëria u përfshin nga dy situata të veçanta, qoftë tërmeti, qoftë pandemia. Në këtë parë kështu, marrëveshja që u arrit është një marrëveshje e cila akomodon interesat e dy palëve, zatem nëse s'do të ishte kështu, atëherë nuk do kishte marrë kaq shumë kohë dhe për te atij afatit të imponuar apo të propozuar në fillim nga PD dhe pastaj të imponuar nga ndërkombëtarët. Besoj që është një përparim relativ përpara, është në shenjën e normalizimit të jetës sonë politike, nisur nga ato që janë imponime ndërkombëtare, qoftë marrja një date, çelja e negociatave në Vjesh bashkë me Maqedoninë, qoftë edhe në kuadër të një objektivi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëse duket një objektiv pak paradoksal, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë si objektiv të tyre, ambasadori amerikan ka thënë kur e mori mandatin, integrimin evropian të Shqipërisë. Nuk është vetëm ky, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuar që në kuadër të bisedimeve Kosovë-Serbi të kenë rreth e përqark një mjedis ballkanik apo të shtetet ballkanike sa më të qetë, sa më normal, një zonë ku kontraston Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO kontraston me ndikimin rus apo ndikimet faktorëve të tjerë. Kështu që parë në këtë kuptim shpjegohet parë kështu do shpjegohet në fund dhe ndikimi amerikan në këtë marrëveshje. Natyrisht kjo nuk është një marrëveshje më e mirë e mundshme nëse do të konsiderojmë ose do të peshojmë edhe palë të tjera të interesuara. Personalisht do të isha për një sistem të hapur. Kur them sistem të hapur, jo domosdoshmërisht për lista të hapura, siç flitet, ndonse kjo është një kërkesë e legjitimuar tashmë. Në një formë që ta hapte. Një që ta hapte për për partitë tjera, për subjekte tjera. Unë besoj që ekziston e përsëris, do ta përsëris vazhdimisht, ekziston një potencial I madh opozitar që mund të jetë më shumë se gjysma. Protesta e fundit e shoqërisë civile e tregoi atë se si njerëzit në mënyrë spontane të pathirur, të mobilizuar nga interesa partijak, nga interesa që lidhen me rrogën e tyre, siç është rasti I administratës publike, dolën për një kaos mbi partijake dhe bën një manifestim të shkëlqyer. Për analogji dhe protesta studentëve ishte e tillë. Pra kjo marrëveshje është një përparim relativ para, shenjë ka normalizimi, e paraqet Shqipërinë si normale në kuadër këtyre objektiveve ndërkombëtar, por nuk është më e mira e mundshme. Megjithatë, këto dy palë, nëse nuk duan të marrin parasysh se çfarë vlon në pjesën tjetër të vendit, është risku që marrin vetë, le të qëndrojnë tek pjesa e tyre, ashtu kanë zgjedhur, qëndrojnë vetëm përballë njëri tjetrit. Po a mjafton kjo nëse zgjedhjet janë vitin tjetër? Kjo marrëveshje që bëhet sot, sa gjatë, një vit është shumë gjatë për politikën shqiptare apo jo, por që mos ketë gjëra të tjera të mëdha që do ndodhin. Mund shkojmë ne kështu në një mënyrë të njëtrajtshme? Unë besoj që zoti Basha, pak diçka që është tërësisht normale, është në ndikimin e dy shpirtrave që e përbëjnë Partinë Demokratike, shpirti vjetër I saj që përfaqësohet nga zoti Berisha dhe ai grupi interesave ekonomiko-politike që orbiton rreth tij, dhe një shpirt I ri I cili kërkon që ta çojë PD-n ka Partia Demokratike e shekullit të 21, edhe në këtë kuptim zoti Basha herë I bindet njërit shpirt dhe herë I bindet një tjetrit. Domethënë lufton mes tyre dhe zoti Basha ka kuptuar më në fund që nëse vazhdon me linjën e përplasjes, e cila frymëzohet nga ky shpirt I vjetër, linjën e përplasjes e pam vitin që shkoi, mund të mobilizojë militantët, që në fakt ishin kryesisht policë bashkiake, administratë bashkiake në ato bashki që ishin në kontrollin e Partisë Demokratike, apo militantë cilët votojnë rregullisht për Partinë Demokratike, por nuk mund të jetë tërheqëse, nuk mund të jetë jorse për brezin e ri, pra elektorati ngri, duke zgjeruar kësaj bazën elektorale. Zoti Basha ka kuptuar që me këtë linjë nuk mund të zgjeroj bazën elektorale të partisë duke garantuar një fitore në zgjedhjet e ardhshme. Këtë kuptim, zoti Basha natyrisht, unë gjithmonë kam pat besim tek ai,
kur shfaqim politikën në vitin 2004, madje zoti Basha përballë zotit Rama në 2009 për Bashkinë e Rajës ishte shumë tërheqës, ishte shumë konstruktiv, ishte shumë propozues për brezin e ri, po ta mbani mend ai thoshte se Rama ka për mirë mandatën e parë dhe dytë, pastaj nuk u kujdes më për Tiranë, u kujdes për partinë. Pra Shqipëria ka nevojë për një gjuhë të tillë politike, gjuhë propozuese, për një model të ri ekonomiko-politik. Dhe nëse Basha arrin edhe me atë platformën që ka propozuar, edhe me ndryshimet për ta realizuar më në fund ta ashtu quajtur një antar një vot për zgjedhjen e kandidatëve për deputet, për zgjedhjen, unë besoj që Basha mund të jetë tërheqës në zgjedhjet e ardhshme dhe të përfaqësoj një sfidë për zotin Rama, ndosë unë prapë besoj që rotacioni është i mundur edhe qelja e sistemit është e mundur edhe me këtë sistem zgjedhor, edhe me pak këto ndryshimet që... Okej, po një garanci, edhe një garanci që vendoset sot, që merret sot pra, duke lënë një vit kohë, në një klim të tillë mosbesimi që ka mes palëve, në gjitha ato akuza që opozita ka bërë ndaj mazhorancës, me përgjime të publikuara, gjitha këto. Një vit është shumë, domethënë i lë kundërshtarit një vit kohë për të planifikuar lëvizjen e tij. Mund të mbaj kjo garanci deri vitin tjetër? Unë i mbaj pikpamjes që stabiliteti shqiptar, zhvillimet shqiptare, për fat mirë, nuk jam sovranist, për fat mirë janë edhe interes ndërkombëtar, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë besoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë investuar fuqishëm, donse jo në nivel të Brian Hoytis, pra të dërguarit special për Ballkanin, por në nivel të ambasadorët, shpeshherë edhe ambasadorët të mbështetur nga Departamenti i Shtetit, në rastin e amerikanëve apo nga Bashkimi Evropian apo nga kancelarit përkatëse, luajnë rol nëse kanë dëgjues të mirë. Zoti Basha ka treguar këto muajt e fundit që është dëgjues i mirë. Unë nuk besoj në një opozit të tipit agresiv. Unë besoj që zoti Rama vendoset në krizë funksionimin, nëse ka përballë dikën që është konstruktiv, dikën që është propozues, sepse kush e mban mend fushatën e fundit të 2017-s, thotë që Rama fitoi pa program. Pse fitoi pa program? Sepse ishte një situatë konfliktit fuqishëm politik. Në një situatë të tillë, Rama arrin nëpërmjet një lloj si një prestigiator të magjeps publikun, duke rishpikur veten. Dhe në këtë kuptim, ai vendoset në krizë nëse dikush i përballë tij është konstruktiv. Rama është, thot një kolegu im, është luftarak nëse e sheh gjysmën e gotës bosh. Nëse e sheh gjysmën e gotës plot, ai e ka të vështirë të funksionon. Pra nëse ai ka përballë një luftar një agresiv, Rama jep më të mirën e vetes dhe atë besueshmërinë ndërkombëtare që ka e shfrytëzon në mënyrën më të mirë të mundshme. Duke mbajtur parasysh dhe faktin që ky është një sistem politik i cili reflekton atë që nuk ka garë, jo thjesht në politik, por nuk ka garë dhe në ekonomi. Dhe ata aktorët fuqishëm ekonomik që duan status quo, që duan të mos ketë garë, mbështesin qeverinë e radhës, mbështesin Ramën që të marrë mandatën e dytë apo të marrë edhe mandatën e tretë. Dhe Basha duhet të jetë tërheqës për masën e gjerë, jo nëpërmjet përplasjes agresive, po nëpërmjet propozimit. Ka hapësirë për ndryshim. Hapësirën për ndryshim Basha duhet ta përfaqësojë në mënyrën më të mirë të mundshme. Këtu dua të ndalem pak zotin Nazarko, sepse kur themi Basha, opozita përfshin pak edhe Lëvizjen Socialiste për integrim. Në të gjitha këto takimet për të arritur marrëveshjen për reformën zgjedhore, bëri përshtypje një frazë e zotit Vasili që u shpreh kemi funksionuar bashkë si asnjëherë tjetër mirë, si dream team. Në fakt për ju, si po shkon PD, LSI, duke konceptuar edhe zgjedhjet që janë sa afërmi, le të themi, ndoshta. Nëse mund të shprehemi kështu, sepse duan një vit. Ideale për Partinë Demokratike do të ishte që të funksiononte, të ishte tërheqëse elektoralisht edhe pa llogaritur LSI-n. Në mënyrë të ngjashme si Partia Socialiste mundi këtë mallkim, ku LSI-ja ishte faktori kyç, nga kalonte ajo përcaktoi fitoria në 2017, natyrisht pa llogaritur këto faktorët e tjerë, manipulimin i zgjedhjes nga qeveria e tjerë. Pra ideale do të ishte kjo për PD. Natyrisht LSI-ja nuk është më forca e dikushme. LSI-ja
që kemi parë deri tani ka qenë një parti klientelare, përgjithsisht një parti në pushtet, e cila funksiononte si makineri perfekte elektorale për shkak të karburantit të interesa financiar apo të një lloji tjetër apo sistemit motivimeve që kishte për ato aktivistët e vet, që nëse sjell 1000 vota në zonën tënde do të bësh specialist, nëse sjell 2000 do bësh drejtor, nëse sjell kaq ku diun se çfarë. Unë mendoj që LSI ka humbur këtë lloj tërheqje elektorale. Nuk ka ditur ta rishpik veten, se unë besoj që vendi ka nevojë për një forcë moderuese. Në shumë aspekte LSI-ja ka qenë më agresive se SPD-ja. Natyrisht, në favor të LSI-s luan pak presidenti Meta, në kuptimin që linja politike e shpallur prej tij në një farë mënyrë identifikohet me LSI-n në imagjinatën popullore. Protagonizmi i tij, i cili ka qenë për te qëllimeve, unë nuk po analizojmë qëllimet aty, ka qenë i shëndetshëm për demokracinë, sepse zoti Meta ka qenë vetëm institucion i pakapur nga shumica, në kushtet kur opozita u tërhoq nga parlamenti, u tërhoq nga bashkitë. Dhe kështu që ai ka shërbyer si ekuilibrues, ka shërbyer si pikë reference për elektoratin e djathtë apo për gjithë elektoratin jo socialist. Kështu që në këtë kuptim për LSI-n luan vetëm ky protagonizmi i Metës dhe energjia e mbetur elektorale nga koha e dikushme. Zonja Monika dihet që është organizatore e madhe e rinisë, e forumit rinor etj. Nuk di, s'kam informacione se si funksionojnë marrëdhëniet ndërpersonale. Imagjinoj që me sistemin aktual zgjedhor janë ruajtur ato garancitë për ndarjen e komisionerëve, pra që LSI-ja të ketë prani aty, një ndarje e cila në fakt, siç e ka treguar historia e administrimit zgjedhor në Shqipëri, është një ndarje në cilën këto tre parti merren vesh që t'u vjedhin votat e atyre partive të vogla. Ne dim që vota për partitë vogla janë të konsiderueshme. Unë mendoj që në qoftë se nuk do të ketë subjekte të reja, nuk është kështu si një lloj falli i hedhur që tani edhe që do verifikohet mbas një viti, do ketë abstenim. Në qoftë se Partia Demokratike nuk do ta rikonceptoj veten në një frym të re. Në qoftë se nuk do ketë parti të re, unë mendoj që do ketë abstenim dhe natyrisht mund të jetë e favorizuar qeveria në zgjedhjet e ardhshme. Si njëri që keni qenë shumë pranë politikës gjithë këto vite, por edhe si botues, pse nuk kemi sondazhe në Shqipëri? Në çdo vend tjetër do të dijej tani sa ka njëra forcë, sa ka forca tjetër, sa do të kishte një forcë e mundshme e re, po të kishte këtë profil, po të kishte atë profil. Ne ecim si në mjegull këtu. Partitë ndoshta kanë sondazhet e tyre, supozoj natyrisht nëse s'do të po them keq interpretojmë sondazhet e Zaloshnjës, apo ku do të ndonjë subjekti tjetër. Po jo shumë, janë pak. Shkon, sondazhet ndoshta janë biznesi i shtrenjtë, janë biznes në cilin luhet me legitimitetin apo me profesionalitetin e atij që organizon, dhe në këtë kuptim janë një biznes i bëhet nga të huajt. Kjo nuk e paragjykon besueshmërinë e tyre. Fakt ekzistojnë sondazhet që kryhen nga subjektet të huaj. Në fakt sa të besueshme janë. Po jo, janë besueshëm në momentin që konfirmohen. Disa prej tyre janë konfirmuar. Mos të që s'kan në Shqipëri, kjo ndoshta vjen, mendoj për këto dy arsye, për shkak se është biznes i shtrenjtë, e para e dyta dhe nëse do ishte biznes strikt vetëm lokal, vetëm vendor, mund të ishte indikueshëm nga palët që të modifikoheshin rezultatet. Po kjo nuk na bën që as të qajmë, do të thotë as të qeshim mungesa e tyre. Nuk është një, po themi, humbje e madhe për cilësinë e demokracisë. Unë besoj që partitë megjithatë zhvillojnë sondazhe për llogaritë tyre, dhe Rama për shembull është një maniak i tyre, dhe orientojnë madje edhe ofertën politike e orientojnë varësi të preferencave të publikut. Në këto minuta, zoti Nazarko, kalojmë pak edhe tek Kosova, zhvillimet më të fundit, votimi i qeverisë së re si e pat inaugurimin e qeverisë së re në parlament, të gjitha zhvillimet dhe çfarë pritet. Në pikpamje
në pikpamje kushtetuese mendoj që ai ishte një zhvillim i pritshëm. Ndonse partia e Zotit Kurti e vendosur në qeverisje krijoi shpresë të madhe edhe për shkak të asaj që populli identifikoi rënien e tij, largimin e tij, mocione mosbesimit ndaj tij si lloj tradhtie, një pjesë e madhe, po them se mos flasim populli se nuk ka ende sondazhe, unë s'duhet besoj sondazhe që afishon vetëm vendosja. Ai diti që të bëj artikuluesi shpresës për ndryshim, posaçërisht e brezit të ri, zakonisht dhe përgjithsisht vetëvendosja ka qenë një parti e brezit të ri, e votuesit herës parë, e votuesit të majt, të lidhur me luftën, të zhgënjur prej krahut të luftës, pse jo edhe të një pjesë që ka qenë klerikaliste, e lidhur nga pak me ekstremizmin fetar, dhe rrëzimi i kësaj qeverie në kohë pandemie ka favorizuar, shpesh disa ngjarje janë më pak traumatike ose më shumë në varësi se kur ndodhi. Për shkak se rrëzimi i qeverisë ndodhi në kohë pandemie, kjo përjetua si traumatike. Dhe ky fakt mendoj që e favorizoi vendosjen. Teksa flasim për Kosovën, zoti Nazarko, ka lëkundje tërmeti, ishin lëkundje disi të forta, po do të presim se sa do të jetë edhe magnituda. Teksa flasim. Po thoja që kushtetutshmëri, zhvillimi ishte tërësisht normal, mbasi mocionit mosbesimi krijohet hapësirë për qeveri të re. Kjo qeveri natyrisht ka në pikpamje të legjitimitetit e ka deri diku të kufizuar, por mendoj që nisur nga sfidat e ardhshme, që janë ballafaqimi me pandemin, pse jo dhe reforma kushtetuese apo dialogu me Serbinë, mendoj që klasa politike kosovare do ditë gjej legjitimitet që të përballet me këto po themi urgjenca në mënyrë sa më konsensuale. Ditë them dhe diçka tjetër që qëndrimet në përgjithësi të Zotit Kurti, megjithatë kanë shërbyer për te efektit negativ imediat në marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, megjithatë kanë shërbyer sado pak për ta forcuar pozitën negociale të Kosovës, për të bërë ata që do vend negociojnë nesër më refleksiv, më të menduar për llojin e marrëveshjes që do bëjnë. Në pikpamje jo thjesht të dëshirës, oferta e Zotit Kurti në fund të dorëzimit të detyrës prej tij për një qeveri konsensuale të drejtuar nga një figurë siç ishte një pinjoll i familjes Jashari, nuk ishte një ofertë e keqe, pra një qeveri me bazë të gjerë e cila do të adresonte reformën kushtetuese, dialogun me Serbinë dhe pandeminë, unë mendoj që ishte një ofertë shumë e mirë, megjithse do duhet ishte miratuar në tetor, pra me një herë mbas zgjedhjeve, sepse ishte qartë atëherë dhe sot që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë prioritet absolut për Ballkan, kuptohet, që të ketë një marrëveshje Kosovë-Serbi sa më shpejt. Ata kanë vendosur disa afate që janë shtyr edhe për shkak të zgjedhjeve në Serbi, edhe për shkak të zgjedhjeve në Kosovë, dhe ajo qeveri që propozoi zoti Kurti si pasuese të tij do duhet ishte bërë që në fillim, që në tetor që në nëndor. Gjithsesi, ju përmendët shenjat që po jepen sa i takon dialogut. Besoj që me njëherë sa të mbarojnë zgjedhjet në Serbi në 21 qershor, mund të kemi një përparim sa i takon dialogut për një marrëveshje kuadër, parimesh, e cila mund të negociohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa një marrëveshje më e gjerë, me anekse për secilin prej çështjeve që ndërlidhin dy vendet, do të negociohet në Bashkimin Evropian. Unë mendoj që kjo është formula që do të imponohet më në fund. Pra, marrëveshja e gjerë e parime negociohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe probabilisht mund të miratohet dhe shpejt, ku përcaktohet bashkëpunimi midis dy shteteve, dy subjekteve në rrafshin ndërkombëtar, garantimi i paqes, garantimi i kufive dhe çështjet e tjera të detajuara do të negociohen nga zoti Lajçak apo jo në Bruksel, një delegacion që udhëhiqet pse jo për kryeministit Hoti.
Falenderojmë zotin Nazarko për pranin tuaj në studio. Faleminderit që ishit me ne. Ndërkohë të nderuar shikues, pak çaste më parë teksa ishim në bisedë me zotin Nazarko, janë ndier lëkundje tërmeti në Tiranë 3.7 shkalla Richter, paktën është shifra që na vjen në këto çaste, por do të presim ndoshta. Nëpër studio ndihet më fort se lëvizin gjithë projektorët. Kështu që ne do të presim për të realizuar edhe një lidhje të drejtë për drejtë me ndonjë prej sismologëve për të na thënë nëse bëhet fjalë për ndonjë post lëkundje, siç është zakonisht sepse janë ndjerë në orët e para të mëngjesit lëkundje të tjera. Ka pasur edhe gjatë natës një tjetër lëkundje 3.7 magnituda ka pasur rreth orës 2 pas mesnate, pastaj ka pasur disa lëkundje më të vogla. Nuk e di nëse regjia ka planifikuar një lidhje drejtë për drejtë tani apo duhet të shkojmë në publicitet e më pas do të kthehemi. Mirë, ne shkëputemi, kthehemi pas pak, na ndiqni për lajmin më të fundit.